Ju përshëndes edhe një herë, nderuar shikues, ritakohemi së bashku këtë herë në edicionin e lajmeve. Këto janë titujt kryesor të ditës. Prokuroria çon në kuvend dhe në polici urdhrin e ekzekutimit të vendimit për Ervin Salianin, deputeti gojës, na e mbyllin dot. Dënimi i Salianit, Partia Demokratike mbledh grupin, i dërgon letër krye parlamentare Spiro Pali, të mbidhet urgent këshilli i mandateve. Bashkëshorti prokurori Ermonela Felajt paraqitet në SPAK, Bledar, valika i pyetet lidhur me dosjen e ish krye prokurorit të Vlorës Aurel Zarkaj. Veting në News 24, kompania Sokola importoi mbetje në 2023-in, pronarët e saj kanë kryer transakcionet të dyshimta. Çifti kryeministror Edi dhe Linda Rama në Shtetet e Bashkuara të Amerikës takojnë presidentin Biden dhe bashkëshorten. Rama poston foton e ditës me ta. Joe Biden pret presidentin e Ukrainës, i premton 8 miliard dollar ndihmë ushtarake. Zelenski i prezanton planin për fitoren. Kuvendi ishte institucioni i parë ku mbërriti urdhri i prokurorisë për ekzekutimin e vendimit të gjykatës së apelit për deputetin Ervin Salianin. Sigurisht më pas kjo shkresë mbërriti edhe në institucione të tjera. Kolegët e mi gazetar janë pozicionuar në tre pikat kyçe për të dhënë informacion në lidhje me çështjen. Çështja e ditës është Ervin Saliani. Siç e shikoni, është Igli Çelmeta, Ergys Gjençaj dhe Osman Stafa. Ju përshëndes të treve, nis me kolegun Gjençaj për të marrë më shumë informacion në lidhje me këtë çështje, në lidhje me shkresën e mbëritur së pari në kuvendin e Shqipërisë. Ola, përshëndetje. Ishte ora 12:25 minuta e ditës së sotme kur në kryesinë e kuvendit mbërriti posteri i prokurorisë së Tiranës, i cili zyrtarisht dorëzoi në kryesinë e kuvendit vendimin final të gjykatës së apelit, vendimin e ditës së djeshme për t'u ekzekutuar nga kuvendi. Ekzekutim çfarë do të thotë? Pra kuvendi në këto momente pritet të njoftoj, të hartoj dokumentacionin për katës shkresën zyrtare për të njoftuar zyrtarisht kuvendin për krijimin e vakancës, pra për ndërprerjen e mandatit të deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saliani, bazuar në vendimin e formës së prerë të ditës së djeshme nga gjykata e apelit. Edhe në këtë mënyrë kuvendi më pas njoftimit zyrtarisht në seancën plenare, çka pritet të ndodhë me shumë gjasa në seancën plenare të së hënës pasdite, më një herë më pas kuvendi do të vënë në djeni komisionin që ndorë të zgjedhve për krijimin e vakancës në mënyrë që ky institucion të plotësoj vakancën e krijuar, sigurisht bazuar në listën shumë emërore që Partia Demokratike ka depozituar pranë KGZ-s për zgjedhjet e 2021-shit. Ndërkohë që mësohet që në kuvendin e Shqipërisë nuk do të ketë një mbledhje të këshillit të mandatave, imunitetit dhe rregullore, pasi arsyetimi ligjor dhe kushtetues fokusohet dhe bazohet në nenin 71 të kushtetutës, sipas të cilit deputeti ndërpritet mandati ose i quhet i përfunduar në mënyrë kur mbi të rëndon një vendim i formës së prerë nga drejtësia. Ola? E qartë. Ndërkohë, do të lidhem tani me kolegun Osman Stafa, i cili ndodhet live në Selin Blu. Kam përshtypjen që ka përfunduar mbledhja e grupit parlamentar, Osman? Përshëndetje Ola, në fakt ka një lajm të fundit dhe mjaft të rëndësishëm sa i takon grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Gazmend Bardhi, në cilësinë e kreut grupit parlamentar të kësaj force politike, ka deklaruar në mbledhje se pra i ka propozuar grupit mos pranimin e padrejtësisë. Grupit parlamentar të i kërkoi Ervin Salianit të mos ekzistojë vendimin politik të Edi Ramës, grupi parlamentar të ngujohet 24 orë pa ndërprerje, pa afat në selinë e Partisë Demokratike. Pra është ky lajmi i fundit që po përcjellim tashmë në këtë momente, ku sipas burimeve tona është ky propozimi që kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike pas diskutimeve që kanë filluar që prej orës 12:00 në selinë e PD-s, i ka kërkuar deputetëve të tjerë që deputeti Ervin Saliani të mos respektojë vendimin e gjykatës së apelit, pasi e cilësojnë atë një vendim politik të Edi Ramës, dhe për këtë arsye kërkohet ngujimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike në kuvendin e Shqipërisë për 24 orë pa ndërprerje, pa afat, pra në këtë në Selim Blu. Në Selim Blu apo në kuvendin e Shqipërisë, po. Po, është kërkuar, pra nëse zoti Saliani pak më herët dhe në deklaratat e djeshme shprehur se
e ka deklaruar se do të dorëzojë vullnetarisht në Partinë Demokratike, grupi parlamentar i kësaj force politike i kërkon që këtë vendim të mos e zbatojë pasi konsiderohet një vendim mirëfilli politik dhe ky vendim pritet të fusë në një tjetër situatë Partinë Demokratike me raport me policinë, por e cila ka marrë vendimin për të ekzekutuar vendimin e gjykatës së apelit të Tiranës dhe do të shohim se çfarë do të ndodhë konkretisht pasi sipas zbulimeve të mia pritet që pra edhe siç e thash deputetët të ngujohen në forcën pra në shtëpinë e tyre, në shtëpinë e demokratëve kanë cilësuar ata në mbledhje që kanë zhvilluar për të mos lejuar arrestimin e deputetit Ervin Saljani si pasojë vendimit që ata cilësojnë politik. Ky ka qenë një propozim i cili është pranuar nga të gjithë në këtë mbledhje në dijenin dhe informacionet që ju keni. Po nga Saljani vet? Atëherë, Ervin Saljani, më njëherë sa po mbaroi deklaratën e tij pra konferencën me gazetarët, ju drejtua mbledhjes dhe aktualisht është në mbledhje së bashku me deputetët e tjerë, por unë zbulova dhe arrita të siguroj pra propozimin e kreut grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, bërë deputetëve dhe me shumë gjasë ky do të pritet jetë edhe vendimi, ndërkohë që jemi lajmëruar që nga momenti në moment Gazmend Bardhi pritet të dalë përpara gazetarëve, përpara mediave për të publikuar zyrtarisht vendimin që ata kanë marrë në mbledhjen që kanë pra janë duke zhvilluar në sallën tjetër të Partisë Demokratike. E presim këtë moment dhe patjetër do ta ndjekim live në News 24. Ndërkohë shkoi te kolegu Igli Çelmeta i urdhër mbërritje siç edhe e kemi raportuar edhe në policinë e Tiranës. Çfarë informacioni tjetër keni Igli se situata mund edhe të ndryshojë në raport me vendimarrjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike? Përshëndetje sërish Ola, rreth një orë më parë në drejtorinë vendore të policisë të Tiranës kam bërritur edhe urdhri i ekzekutimit të vendimit të gjykatës së apelit, i cila la në fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë për dënimin me një vit burg për deputetin demokrat Ervin Saljani për veprën penale të kallëzimit të rrem publik. Siç deklaroi edhe kolegu Osman Stafa në lidhjen e mëparshme që grupi i Partisë Demokratike do të marrë një vendim për të ngujuar rreth 24 orë dhe që deputeti Ervin Saljani të mos dorëzohet në policinë e Tiranës. Ditën e djeshme vetë deputeti demokrat ka pasur komunikime me prokurorinë dhe policinë e Tiranës lidhur me vetdorëzimin e tij për shkak të dënimit të dhënë nga gjykata e Pirit, i cili është një dënim i formës së prerë, por ditën e sotme siç duket grupi parlamentar i Partisë Demokratike kanë vendosur të marrë një vendim tjetër, i cili do ta presim në orët në vijim, nëse do të jetë kjo vendimmarrje, por burimi nga policia e Tiranës më bën dije që janë në pritje të dorëzimit për vetdorëzimin vullnetar të deputetit demokrat Ervin Saljani dhe do të presim që ky i fundit të vetdorëzohet vetë në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës, e cila është dhe institucioni përgjegjës për ekzekutimin e vendimit të urdhrit të prokurorës Elone Alvora, e cila firmosi ditën e sotme ekzekutimin e vendimit të gjykatës së apelit, e cila dënoi me një vit burg deputetin demokrat Ervin Saljani. Nëse Ervin Saljani do vetdorëzohet në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës, procedura thotë që Ervin Saljani do firmosë të gjithë aktet procedurale në drejtorinë vendore të policisë së Tiranës dhe më pas do të dërgohet tek bloku i sigurisë tek Mine 5 dhe më pas procedura thotë që do njoftohet zyrtarisht drejtoria e përgjithshme e burgjeve, e cila do të caktojë dhe një burg të sigurisë së zakonshme aty ku zoti Saljani do të vuajë dhe dënimin, por do të presim vendimin përfundimtar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike lidhur me vendimarrjen e tyre nëse do të gojon 24 orë dhe më pas do të shohim se çfarë veprimesh do të kryejë edhe policia e shtetit, e cila zyrtarisht tashmë është njoftuar nga prokuroria e Tiranës që të zbatoj ekzekutimin e urdhit të vendimit të gjykatës së apelit pra për dënimin me një vit burg të deputetit demokrat Ervin Saljani, i cili nëse nuk do të vetdorëzohet, atëherë policia duhet ta ekzekutojë të urdhë vendimin në një mënyrë tjetër. Duke pritur 24 orëshin apo duke mos e pritur këtë 24 orësh, nëse gjithmonë do të merret një vendim i tillë. Nga komunikimet e fundit që kam pasur zyrtarisht me policinë e Tiranës, po dhe me burime policore, më kanë bërë me dije që do të presin dorëzimin dhe dorëzimin vullnetar të deputetit demokrat Ervin Saljani dhe ende nuk ka një vendimarrje të dytë nga policia e shtetit se çfarë do ndodhë nëse do vendos grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe vetë deputeti demokrat Ervin Saljani për ngunjimin 24 orësh në selinë e Partisë Demokratike. Në qartë. Mirë, faleminderit Igli. Në fakt mbetet për t'u parë, mbetet për të fillimisht për t'u mësuar vendimarrja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, mandej do të shihet edhe se si do të zbatohet ky urdhër tashmë i depozituar në kuvendin e Shqipërisë në policinë e Tiranës, është edhe në duart e vetë deputetit Saljani. Faleminderit për momentin.
Faleminderit juve. Ndrojmë temë, emisioni Vetting në News 24 zbuloi se kompania Sokolaj mori një tjetër kod për importimin e mbetjeve në vitin 2023, pa e përcaktuar se për çfarë mbetjesh bëhet fjalë, ndërsa pronarët e saj kanë ngritur një rrjet kompanish Guask, si dhe kanë kryer transaksionet të dyshimta. Emisioni Vetting në News 24 është përqendruar sërisht te çështja e importit të mbetjeve toksike nga Shqipëria drejt Azis. Sipas dokumenteve të Vetting, kompania Sokolaj, në pronësi të Giovanna Sokolaj, e cila është nën hetim nga Prokuroria e Durrësit, kishte shtuar një kod në vitin 2023 nga licenca që kishte marrë miratimin nga Ministria dhe Agjencia e Mjedisit për Transportin e Mbetjeve të Rrezikshme, por në leje nuk specifikohet se për çfarë mbetjesh bëhet fjalë. Vetting zbulon se Sokolaj SHPK ka eksportuar oksid hekuri pa autorizimin e Ministrisë së Mjedisit dhe Turizmit nga porti i Durrësit. Në kthim përgjigje nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit për Vetting, AKM-ja deklaroi se substancat ishin oksid hekuri dhe ekzistonte një kontratë e lidhur midis Sokolaj SHPK dhe Kurumit, e cila zbulohet për herë të parë. Nga kërkimet e Vetting rezulton se Giovanna Sokolaj është aksionere në 4 kompani: Florester Metalik, Sokolaj SHPK, S-Krop dhe Scholz SHPK. Kompania S-Krop SHA ka patur si veprimtari fushën e energjisë dhe ka kryer aktivitetin për vetëm 3 vite pasi ka filluar procedurat e likuidimit. Kjo kompani rezulton në pronësi të Giovanna dhe Doni Sokolaj, me qendër në qytetin e Lushnjës. Familja Sokolaj ka aksione edhe të kompania Scholz SHPK, të cilën e ka në bashkëpronësi me 50% të aksioneve me kompani gjermane, e cila ka pjesën tjetër të aksioneve dhe rezulton me pronar fundor një kompani kineze. Scholz ka si objekt veprimtarie grumbullimin, përpunimin, riciklimin, tranzitimin, transportimin dhe eksportimin e mbetjeve të ngurta dhe të vëllimshme me përmbajtje metalore, si dhe riciklimin e pjesëve dhe mbetjeve të hekurit. Një detaj i rëndësishëm do të shënjonte historikun e kësaj kompanie, e cila paraprakisht në 17 maj 2014 do të bënte një marrëveshje për transferimin e 50% të aksioneve, përkatësisht 25% të Doni Sokolaj dhe 25% të Giovanna Sokolajt me vlerë 250 euro. Duke parë vetëm të dhënat për bilancën e vitit 2012, është e habitshme se si një kompani që ka të ardhurat 225 milion lek ose 2.2 milion euro ishte aksionet me këtë vlerë, por një fakt interesant del në sken. Për periudhën 2014-2023, kompania Sokolaj kishte transferuar 3.2 milion euro te kompania Hakiliol Maden Çelik në Turqi. Denoncimi nga organizata ndërkombëtare mjedisore Basel Action Network ekspozoi në ekzistencën e institucioneve shtetërore, të cilat duhet të kishin zbuluar trafikun e mbetjeve. Dokumentet e publikuara nga BAN zbuluan se prej muajsh në Kinë janë bllokuar 115 kontenier nga dogana kineze që kanë ardhur nga porti i Durrësit. Sipas dokumenteve të përkthyera në anglisht nga BAN, rezulton se kemi deklarime të ndryshme nga ajo që është deklaruar në portin e Durrësit, pasi kemi të bëjmë me mbetje të ngurta. Për herë të parë zbulohet se duke ndjekur gjurmën e kontenerëve sipas sistemit të gjurmimit Maersk, ngarkesat në anije janë vendosur në portin e Pireut, duke nxjerr zbuluar se kontenerët janë shkarkuar në Greqi për të ngarkuar përsëri me destinacion final Kinën. Por në Kosovë, Giovanna Sokolaj ka edhe një tjetër kompani, GGSA 2019 SHPK, të cilën e ka në bashkëpronësi me Adriatic Hoxhën. Nga të dhëna zyrtare në regjistrin kombëtar të biznesit në Kosovë, kjo kompani është themeluar në vitin 2019 dhe si drejtoresh ka zonjën Sokolaj, ashtu si kompania në Shqipëri, edhe kjo kompani me qendër në Prishtinë ka si objekt grumbullimin, transferimin dhe azgjësimin e mbetjeve të rrezikshme. Nga hulumtimi të dhënave bie në sy fakti që pronarët e kompanisë kanë vendosur si opsion te veprimtaria e kompanisë edhe përpunimin e lëndës djegëse nukleare. Kosova nuk është e përfshirë në vendet që përdorin si burim energjie lëndët nukleare. Prokurori i Tiranës Bledar Valikaj është thërritur këtë të premte në prokurorinë e posaçme për të dhënë deklarime në kuadër të hetimit ndaj shkreu të prokurorisë të Vlorës. Valikaj dha deklarime për një dosje hetimore për të cilën ditët e fundit janë kryer disa veprime hetimore përfshirë marrje dëshmish. Sipas burimeve janë pyetur edhe ish funksionar të tjerë të drejtësisë lidhur me dosjen që çoi në pranga
ish kreun e prokurorisë së Vlorës Aurel Zarka. Zarka akuzohet nga SPAK se në bashkëpunim me persona të tjerë dhe në disa raste kanë ofruar dhe kanë premtuar përfitime të parregullta për të ushtruar ndikim tek funksionar të drejtësisë. Po ashtu ata kanë kërkuar përfitime të parregullta për të kryer veprime të lidhura me funksionin dhe detyrën e tyre. Valikaj është akuzuar publikisht si i përfshirë në këtë dosje nga kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi. Prokurori Valikaj është bashkëshorti i deputetes socialiste Ermonela Felaj. Të pakënaqur shprehen pensionistët e qytetit të Korçës për vendimin e qeverisë për të indeksuar pensionet në masën 4.1%. Pavarësisht rritjes, shuma që pensionistët thonë se marrin, mbetet shumë e ulët dhe pamjaftueshme për të përballuar jetesën në një kohë kur çmimet janë rritur. Vendimi i qeverisë për të indeksuar pensionet në masën 4.1% duke filluar nga 1 tetori ka lënë të pakënaqur pensionistët e qytetit të Korçës. Të moshuarit thonë se pensionet janë të pamjaftueshme e aq më pak rritja për të cilën thonë se është tallje për ta dhe kontributin e tyre. Si jemi të kënaqur me 4.000 lekë që më ston ai mua? Çfarë do bëj? Nuk kam të marr asnjë kafe. Si do t'i marrim ushqimet? Për pensionistat nuk ka vend dorë fare ka çikur ka hyrë deri ditën e sotme. Ky është një turp, është një maskarallë. Është turp dhe është gjuna që të flesin njerëzit për pensionin. Të lutem mos më ngren nervat kur më flet për pensionin. Kjo është një tallje. 4% për mua është zero fare. Shumë pak. Turpi zotit është. Çfarë të bleun me 4%? Vetëm karamele. Kjo shtesa është një tallje për ne pensionistët. Unë kam punuar 39 vjet dhe nuk po marr një rrogë gjysme minimale që ka caktuar qeveria tonë. Pavarësisht të rritjes në masën 4.1%, shuma që pensionistët marrin në total mbetet shumë e ulët dhe është e pamjaftueshme për të përballuar jetesën në një kohë kur çmimet në treg vijojnë të mbeten të larta. 134 do mbetet tash. E çfarë do bëjmë me 134.000 lekë? Unë dua 80.000 lekë vetëm ilaçe. Pse na i dha? Për të talur. Ne me kemi nevoj për 20%, kemi nevoj për 4%. A ju si bje dërbent, për neve fare. Për buka së dalin ato. Jo pas taj të me ndosh për ilaqet, me ndosh për gjyra me këtë rritje të shmimesh. Po si të ndosh pensionistët? Po mos kenë fëmijë të ju dërgojnë nga emigracioni? Në qarkun e Korçës janë bi 63.000 pensionist, ndërsa pensioni mesatar është 15.000 lekë të reja. Kryeministri Edi Rama, që ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka takuar presidentin amerikan Joe Biden, i shoqëruar nga bashkëshortja Linda Rama. Kryeministri Rama është takuar me presidentin Biden dhe bashkëshorten e tij Jill Biden, duke postuar edhe këtë foto nga takimi në rrjetet sociale. Foto e ditës, thot kryeministri në postimin e tij në Facebook. Presidenti Joe Biden priti në shtëpinë e bardhë presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky. Biden premtoi një paketë ndihme ushtarake prej 8 miliard dollarësh, ndërsa Zelensky prezantoi atij planin e Kievit për fitoren. Presidenti i Ukrainës takoi edhe kandidaten demokrate për presidente Kamala Harris. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden njoftoi më shumë se 8 miliard dollar ndihmë ushtarake për Ukrainën për të ndihmuar Kievin të zmbrapsë pushtuesit rus. Gjatë një takimi me Zelenskin në shtëpinë e bardhë, ndihma përfshin dërgesën e parë të bombave me precizion të lartë dhe raketa me rreze të mesme veprimi. Ne po e bëjmë të qartë se qëndrojmë me Ukrainën tani dhe në të ardhmen, deklaroi Biden. Ne duhet të forcojmë pozicionin e Ukrainës në fushën e betejës. Dhe kjo është arsye pse sot jam krenar të njoftoj një paketë rendime për sigurinë. Së dyti, ne shkojmë përpara për ndihmuar Ukrainën të ketë sukses në aspektin afatgjatë. Duhet të mbështesim Ukrainën në rrugën e saj për antarësimin drejt Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Zelenski prezantoi Bidenit atë që ai e quajnë planin e fitores dhe kërkoi sërish që Shtetet e Bashkuara të heqin kufizimet për përdorimin e armëve me rreza të gjatë veprimi që i ka ofruar Kievit për të goditur thellë brenda Rusisë. Për të shënjestruar objektivat ushtarake. Ne e vlerësojmë thellësisht që Ukraina dhe SBA kanë qëndruar krah për krah që në momentin e parë të këtij pushtimi të tmerrshëm rus. Vendosmëria juaj është tepër e rëndësishme që ne do të triumfojmë. Së bashku, ne duhet fitojmë. Zelenski u takua gjithashtu me nën presidentën Kamala Harris, kandidatën e Partisë Demokratike për presidente.
Harris i tha Zelenskit se mbështetja e saj për popullin e Ukrainës është e palëkundur. Populli i Ukrainës po mbron me guxim shtëpitë dhe adheun e tyre, lirinë dhe demokracinë kundër një diktatori brutal. Izraeli vazhdoi bombardimet kundër Hezbollahut në Liban duke sfiduar thirrjet ndërkombëtare, mes tyre edhe ato të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për një armë pushim 21 ditor. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu deklaroi se negociatat për një armë pushim në Liban ndërkohë do të vazhdojnë. Izraeli refuzoi thirrjet globale për një armë pushime lëvizjen Hezbollah, duke sfiduar aliatin e tij më të madh, Washingtonin, dhe duke vazhduar me sulmet që kanë vrarë qindra në Liban dhe kanë rritur frikën e një lufte gjithëpërfshirëse rajonale. Pavarësisht qëndrimit të Izraelit, SBA dhe Franca u përpoqën të mbanin gjallë perspektivat për një armë pushim të menjëhershëm 21 ditor, që propozuan të mërkurën dhe thanë se negociatat vazhdojnë. Një avion luftarak izraelit goditi periferitë e kryeqytetit Beirut, duke vrarë disa persona dhe plagosur 15, përfshirë një grua në gjendje kritike. Kjo e çoi numrin e të vdekurve nga dita e hënë të njëjtë në 600. Sulmi vrau kreun e një prej njësive të forcave aerore të Hezbollahut, Muhammed Surur. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu deklaroi se negociatat për një armë pushim në Liban do të vazhdojnë, pavarësisht këmbgulljes së tij që ushtria izraelite të vazhdojë ofensivën e saj kundër Hezbollahut. Politika jonë është e qartë. Ne po vazhdojmë të godasim Hezbollahun me forcë të plotë dhe nuk do të ndalemi derisa të arrijmë të gjitha qëllimet tona, para së gjithash duke i kthyer banorët izraelit të Beirut të sigurt në shtëpitë e tyre. Brenda vendit, Netanyahu është nën presionin e aleatëve të linjës ashpër për të vazhduar me sulmet dhe zyrtarët ushtarak kërkojnë që të bëhet më shumë për të degraduar ndjeshëm Hezbollahun. Një inkursion toksor në Libanin jugor mund të ndodhë më pas për të larguar militantët nga kufiri me Izraelin. Prokurorët amerikanë akuzuan të njëjtën kryetarin e bashkisë së New Yorkut për pranimin e kontributeve të paligjshme të fushatës dhe akomodimeve luksoze të udhëtimeve nga shtetat turq që kërkonin të ndikonin tek ai. Akuza përmbyll një hetim që ka çuar në trazira qeverinë e qytetit më të madh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një akt akuzë prej 57 faqesh, prokurorët parashtruan një skem të supozuar që shtrihej që në vitin 2014 që ndihmoi në fushatën e kryebashkiakut Adams në vitin 2021. Në këmbim Adams u bëri presion zyrtarëve të qytetit të heqin dorë nga inspektimet e sigurisë dhe të lejojnë hapjen e konsullatës së re 36 katëshe të vendit, than prokurorët. Adams, 64 vjeç, një oficer policor që u ngrit në gradën e kapitenit, mohoi keqbërjen dhe tha se do të luftonte kundër këtyre akuzave. Ai tha se nuk do të tërhiqej. Ne nuk kemi të befasuar, ne prisnim këtë, tha Adams në një konferencë për shtyp. Unë do të vazhdoj të bëj detyrën time si kryetar bashkie, shtoi ai. Ndjekim tani kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Serion Velia, i cili merr pjesë në panelin e OKB-s për zhvillimin e qëndrueshëm të qyteteve në New York. Ja presim vetëm pak çaste sa të jetë e mundur transmetimi i drejt për drejt, ku Velia, siç u thash, merr pjesë në panelin e OKB-s për zhvillimin e qëndrueshëm të qyteteve në New York. Zhvillohet ky takim. Më njofton regjia se pak çaste më vonë do të kemi mundësi ta ndjekim këtë takim, ka një problem që nuk varet nga ne, po është duke u ndrequr. Do të shohim të tjera zhvillime, mbetemi tek zhvillimet ndërkombëtare. Shteti amerikan i Floridas u godit nga uragani Helena që shkaktoi një të vdekur dhe dëme të shumta. Ky uragan shkaktoi ndërprerje energjisë elektrike për mbi 1 milion konsumator dhe përmbytje të mëdha në disa zona. Autoritetet shprehën shqetësimin se më shumë viktima mund të zbulohen sot gjatë ditës. Uragani Helena goditi fuqishëm shtetin amerikan të Floridas si një nga stuhit më të forta që përfshin Shtetet e Bashkuara. Të paktën një person humbi jetën në Florida, thanë autoritetet, pasi stuhia e kategorisë 4 arriti në tokë rreth orës 23:10. Edhe para mbërritjes së saj, stuhia kishte shkaktuar ndërprerje të energjisë elektrike për 1 milion konsumator dhe përmbytje të mëdha në disa zona. Zyrtarët e këtij shteti thanë se më shumë viktima mund të zbulohen gjatë ditës së sotme, ndërsa pritet të shkaktoj stuhi që mund të rrisin ndjeshëm nivelin e detit. Autoritetet thanë se do të duheshin disa orë përpara se ndonjë personel shpëtimi të mund
mund të nisej për të ndihmuar ata në nevoj. Guvernatori i Floridas, Ron DeSantis, tha se personi që humbi jetën ishte një drejtues automjeti që u kap nga stuhia. Vetëm për shkak se jeni jashtë zonës së uraganit, kjo nuk do të thotë se nuk do të shihni pasoja, domethënë se banorët duhet të tregojnë shumë kujdes. Mos nisni pastrimin e zonës gjatë natës, sepse mund të përballeni me rrezik. Autoritetet urdhëruan evakuime të shumta përgjatë bregut të gjirit të Floridas, ndërsa Helena pritet të mbetet një uragan i plot, teksa zhvendoset në Georgia, duke u shoqëruar me rreshje intensive shiu. Kthehemi me të tjera informacione nga vendi. Përkujtohet 80 vjetori masakrës në fshatin Buzmadhe në Kukës, ku në vitin 1944 21 burra u ekzekutuan pa gjyq nga forcat komuniste. Përfaqësues Partisë Demokratike morën pjesë në ceremoninë përkujtimore, ku u theksua se ruajtja e kujtesës dhe qëndrimi ndaj këtyre ngjarjeve zvoglon mundësinë e përsëritjes së tyre. 26 shtatori 1944 ishte një ditë e kopshme për banorët e fshatit Buzmadhe në Kukës, pasi 21 burra u ekzekutuan pa gjyq nga forcat komuniste. Edhe sot pas 80 viteve kjo ditë kujtohet në fshat me poa të dhimbje. Përfaqësues të Partisë Demokratike morën pjesë në ceremoninë përkujtimore, ku u theksua se ruajtja e kujtesës dhe qëndrimi ndaj këtyre ngjarjeve zvoglon mundësinë e përsëritjes së tyre. Ky ishte një gjenocid i pastër i Partisë Komuniste ndaj popullsisë civile, ndaj një treve që konsideroi nacionaliste. Koha provoi se komunizmi ishte një zgjedhje shumë e gabuar për shqiptarët. Ruajtja e kujtesës dhe mbajtja qëndrim ndaj këtyre ngjarjeve të tilla zvoglon mundësinë e përsëritjes së tyre. Le t'i kujtojmë të vrarët e masakrës së Buzmadhës si dëshmor të refuzimit të popullit lumjan ndaj sistemit komunist. Që histori të trishta të mos përsëriten, po historia nuk duhet të harrohet. Në 26 shtator të vitit 1944, komandanti Brigadës 5 Partizane, Shefqet Peqi, pushkatoi pa gjyq 21 burra të pafajshëm, duke lënë 16 grave jusha dhe 58 fëmijë jetim. 5 varre të gjetura në fshatin Shënmri në periferi të Tiranës kanë nxjerrë në dritë një kulturë të veçantë mesjetare arbërore. Arkeologët që vijojnë gërmimet flasin për rëndësinë e gjetjes dhe hartën e arbrit në mesjet. 5 varre të gjetura nga arkeologët në një kodër tumulare në Shënmri afër Shën Gjergjit, pak kilometra nga qyteti Tiranës. Kanë sjellë dëshmi të kulturës helenistike dhe arbërore. Enë qeramike, stoli bronzi, hekuri e argjëndi janë gjetur krahas armëve dhe objekteve personale. Arkeologu Mariklen Meshini detajon rëndësinë e sitit arkeologjik. Së është si jashtëzakonshëm ky zbulim, ka të bëjë më tepër me faktin e evidentimit, identifikimit të objekteve që i përkasin kulturës arbërore. Fibulat, yzulykët, varset, edhe çdo gjë që shoqëron të këtë individ i përkasin kësaj tipologje, duke filluar nga shekulli 7 pas erës sonë, deri në shekullin 11, është mesjeta e hershme. Specialistët besojnë se prania e varrezës nënkupton edhe praninë e një vend panimi mesjetar në një largësi që nuk shkon më shumë se sa të kapësyri. Kodra ku jemi, pra varreza, duhet të ketë një distancë të konsiderueshme ndoshta nga vendbanimi, por që gjithmonë e shikon me sy të lirë. Kjo është ajo që termi helenistik apo periudha romake apo periudha bizantine janë terma që përcaktojnë, le të themi, një zhvillim të caktuar dhe një periudhë kohore të caktuar, pra nuk përcakton do e mos identitetin. Ka qenë ndërtimi i rrugës që nxori në dritë mbetjet kockore pas të cilave u gjet edhe varri i parë. Më pas, ekipi i gërmim shpëtimit nisi gërmimet duke zbuluar strukturat funerare që e vënë Shënmërinë në hartën e qyteteve mesjetare me kulturë arborore, si Komani, Kruja, Përmeti e të tjerë. Shkojmë në publicitet, jemi në pritje të komunikimit zyrtar që do të vinë ndërkohë nga Selia Blu, ku siç e shikoni dhe përmes fleshit informativ, grupi parlamentar ka vendosur të ngujohet në Selin Blu për të paktën 24 orë për të penguar arrestimin e deputetit Ervin Saliani. Sigurisht do ta dëgjojmë të artikuluar nga zoti Bardhi në praninë edhe të tjerëve këtë, por do të shkëputemi shumë pak publicitet. Qëndroni në News 24 për të njohur në kohë reale me lajmin e fundit.